Mirëmbrëma të nderuar të shikues, nisim edicionin e orës 19, ju njohim pa humbur kohë me titullat kryesor të lajmeve. Hapja e kufirit të Qershor ka bërë që drejt Shqipërisë të vërshojnë qytetarët kosovarë, ndërkohë edhe shqiptarët janë të shumtë që kërkojnë të shkojnë në Kosovë, por Instituti i Shëndetësisë Kosovare urdhëroi doganën që pa flet të analizave të COVID-19 nuk do të lejohet askush të futet në territorin fqinj. Edhe pse kanë qenë në dieni shumë njerëz, askush nuk ka ndërhyrë për të ndaluar të dramën e jetën e një vajze minorene të abuzuar seksualisht nga roja i shkollës. Babai i saj tregon dramën në familjen e tij duke pohuar se ai kishte njoftuar edhe inspektorin e policisë së zonës për atë që po ndodhte. Psikologët pohojnë se përdorimi i videove për shantazhe seksuale është rritur në mënyrë dramatike në qendrat e të drejtave të fëmijëve. Janë raportuar mbi 5100 raste gjatë muajve të fundit. Ata kërkojnë vlerësime psikologjike të punonjësve në shkolla. Nuk mjaftoi as investimi i ambasadës amerikane që të arrihet marrëveshje për reformën zgjedhore, sërish në minutën e fundit Këshilli Politik u mblodh deri në mesnatë, por pa rezultat. Sot ambasadora Yuri Kim bën sërish thirrje për të vijuar punën dhe palët të mos shtojnë kërkesat. Protestat për vrasjen e një njeriu nga policia janë përhapur në pjesën më të madhe të vendit duke u shoqëruar me zjarre dhe plaçkitje. Shtëpia e bardhë është rrethuar nga garda kombëtare dhe familja e presidentit është siguruar në bunker. Trump akuzon Qershorin për frymëzim të dhunës. Protestat që pasuan vrasjen e George Floyd kanë marrë mbështetjen edhe të shumë njerëzve të shquar të botës së artit. Madje disa prej tyre kanë mbështetur organizatorët e protestave me para, ndërsa disa të tjerë paguajnë garancitë financiare për lirimin e protestuesve të arrestuar. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura të nderuar teleshikues. Hapja e kufirit të Qershor ka bërë që drejt Shqipërisë të vërshojnë qytetarët kosovarë, ndërkohë edhe shqiptarët janë të shumtë që kërkojnë të shkojnë në Kosovë, por Instituti i Shëndetësisë Kosovare urdhëroi doganën që pa flet të analizave të COVID-19 nuk do të lejohet askush të futet në territorin fqinj. Sot është hapur kufiri Shqipëri-Kosovë pas më shumë se 2 muaj që ishte mbyllur për shkak të pandemisë së koronavirusit. Radha e qytetarëve shqiptar që presin të kalojnë kufirin në pikën doganore të Morinës është kilometrike. 3 orë më, pra, që presim që to, i futin kamionat punërabond, rregull s'ka, jam boni enë qafrush, atje është mbyllë dogana, thanë këtu, hapën dogana, të lujtë në popull. Rrofë pushteti ju. Sa kohë keni që po prisni? 2 orë. 2 orë? Po dini gjë se çfarë po ndodh? Të presim. Ata ankohen se po presin prej disa orësh në radhë për të kaluar kufirin. Në anën e Kosovës ka shumë vonesa sepse të gjithë qytetarët u bëhet matja temperaturës dhe u mbajnë shënim të gjitha generalitetet. Ndërsa në palën e Shqipërisë temperatura nuk matet, por bëhet vetëm kontrolli rutini dokumentacionit. Prej orëve të para të ditës së sotme kanë hyrë në fuqi masat e reja të lëvizjes, por edhe hapja më e madhe. Sot janë hapur plazhet, aktivitetet sportive pa publik, kopshtet dhe çerdhet, si dhe janë hequr zonat e kuqe. Pastrimi i inerteve për objektet e shkatruara nga tërmeti ka nisur nga qyteti i Shijan, ku të pranishëm në aksion kanë qenë kryeministri Rama, i shoqëruar nga Ministria e Mbrojtjes dhe ai i rindërtimit. Shijaku është qyteti i parë në të cilin ka zbritur në terren ushtria për pastrimin e inerteve të ndërtesave të shembura si pasojë e tërmetit të 26 nëntorit. I pranishëm në këtë operacion ka qenë edhe kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga ministri i rindërtimit Arben Ahmetaj. Kreu i qeverisë ka bërë me dije se brenda Qershorit do të nisë puna për shemin e banesave private. Shuma totale vetëm për xhepin e qytetarëve dëmtuar shkon afër $70 milion. Vetëm për direkt. Ndërkohë që pastaj tjetër histori për ata që e kanë të parekuperueshme, do marrin shtëpinë. Do marrin direkt shtëpinë edhe do vazhdojmë të paguajmë me qerat, se ndërkohë janë me qera. Në total në Shijak janë shembur 16 pallate. Të rinj që do të aplikojnë për në universitete këtë vit nuk do të shënojnë 10 deg në listën e preferencave, por vetëm 7.
Ndryshon gara për në universitet. Këtë vit akademik, Ministria e Arsimit ka miratuar uljen e preferencave të maturantëve. Ata nuk do të kenë më mundësinë e zgjedhjes së 10 degëve studimi, por vetëm 7. Udhëzimi është miratuar më 26 maj 2020 dhe është botuar në fletoren zyrtare. Sipas këtij vendimi të Ministrisë së Arsimit, edhe në raundin e dytë do të ketë ulje të degëve të studimit, pasi maturantët nuk do të mund të përzgjedhin më shumë se 5 programe. Aplikimi për formularin e preferencave A1 dhe A1Z maturantët do ta bëjnë online, por pas mbylljes së provimeve të maturës. Ministria e Arsimit ka deklaruar se këtë vit të ri akademik 2020-2021 nuk do të bëhen ndryshime të mesatares së pranimit. Pra edhe këtë vit do të jetë në fuqi mesatarja një viti më parë. Për të aplikuar në universitet duhet patjetër që të kesh mesataren e shkollës së mesme 6.5, ndërkohë që në programet e mësuesisë mesatarja është 7.5. 31.000 maturant më datë 8 qershor nisin provimet e maturës shtetërore me gjuhën e huaj. Vijojnë më 11 qershor me gjuhën shqipe dhe letërsinë, ndërsa më 15 qershor do të zhvillojnë provimin e matematikës. Dhe i fundit është lënda me zgjedhje më 18 qershor. Edhe pse kanë qenë në dieni shumë njerëz, askush nuk ka ndërhyrë për të ndaluar këtë dramë në jetën e një vajze minorene të abuzuar seksualisht nga roja i shkollës. Babai i saj tregon dramën në familjen e tij duke pohuar se ai kishte njoftuar edhe inspektorin e policisë së zonës për atë që po ndodhte. Ndodhemi në hyrje të pallatit ku jeton familja e 15 vjeçares me të cilën u abuzua seksualisht nga një 65 vjeçar. Klan Plus do të sjell për ju një intervistë ekskluzive me të jatin e të abuzuarës. 4 vjet ka që ai ngasmo. Unë e shisha nga balkoni, nga hyrja. I thosha gosës vajzës, i thosha, o bab ngasmo ky, o bab ngasmo tha. Do që më tha njëri shohim, rrufa se ky ka shumë ngasmon tate. Ai do vra. Po ka shtet, ka drejtësi, ai do djeg, do vra. O të përshë nasër në bokshedi atë bërprim, do bëj una. I lënduar dhe i vrarë moralisht, ai tregon për Klan Plus se si ndihej kur në të gjitha anët e pallatit ku ata jetojnë, ka parë të shkruar emrin e së bijës me epitete ofenduese. Me shifte ka shkruar Sara Kurva. E keni të Kurva, Kurva. Shikonit emrat e vajzës tuaj, emrin e vajzës tuaj të shkruajtur. Nuk kishe prim me thonë mua, unë sham punë, nuk sham punë. Ndër të tjera, babai i 15 vjeçares tregon se një vit më parë ka biseduar me inspektorin e policisë së zonës, por nuk është marrë asnjë mas. Ka përvojësimin para një viti përvojësimin, atë plani ka mirë të plan. E çfarë thaj? Shkop deranson pam. Po ti o zonni, e përvojësim ti. Po çfarë më lekë ti? O burri tash po shkojmë e më mur atë. Ai po domë, gjithë domën. Rritu kestore bilit. Por si e gjykojnë banorët e zonës veprimin e 65 vjeçarit? Është shumtuar, është ajo, ngjarje e shumtuar. Nuk më duket normale. O skandali me marrë një 65 vjeçar me një 15 vjeçar. Duhet të inverhoqet avarti. Abuzuesi ishte roja i shkollës ku mësonte edhe vajza. Historia ishte bërë njohur në lagje dhe në shkollë, por askush nuk kishte ndërhyrë për të ndaluar këtë krim me jetën e një të mitura. Përkundrazi ajo ishte nënshtruar edhe ndëshkimit kolektiv të mjedisit ku jetonte si një vajzë e pamoralshme. Rasti i 15 vjeçares në Tiranë, sipas psikologëve, është një dëshmi e gjendjes së rëndë të dhunës seksuale ndaj të miturve dhe neglizhencës së institucioneve. Ata pohojnë se gjatë kohës së karantinës përdorimi i videove për shantazhe seksuale është rritur në mënyrë dramatike. Në qendrat e të drejtave të fëmijëve janë raportuar mbi 5100 raste gjatë kësaj periudhe. Ekspertët e mbrojtjes së fëmijëve japin alarmin se abuzimet dhe ngacmimet seksuale ndaj të miturve janë në rritje. Ndërkohë që për të miturën 15 vjeçare, e cila është abuzuar nga 65 vjeçari, i cili ishte edhe roje i shkollës ku ajo mësonte. Psikologu i qendrës për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, Claudio Pulaha, që e ka ndjekur si rast, ngresi shqetësim se identifikimi i minorenes mund të çojë në pasoja psikologjike shumë të rënda. Brenda një viti janë diku tek 19 raste të trajtuara vetëm nga qendra kombëtare për mbrojtjen e fëmijëve dhe të rinjve nga dhuna seksuale, ku kanë qenë raste të vërtetuara që fëmijët, të miturit, adoleshentët kanë qenë të ngacmuar dhe të abuzuar seksualisht. Shkolla dhe familja janë dy institucionet apo mjediset ku
fëmijët janë më të pasigurt dhe prindrit, baballarët dhe mësuesit në rastin konkret kanë qenë dhunuesit më të mëdhenj sa më pak që të shfaqet informacioni, sa më pak që të jepen të dhëna, aq më lehtë është që kjo situatë ka përcejt për fëmijën dhe për familjen ku fëmia jeton. Rastet e abuzimeve sipas tij janë rritur si në ambientet e shkollës dhe në ato familjare. Ndaj duhen masa të menjëhershme për të mbrojtur fëmijët, ndërkohë që kërkojmë vlerësim psikosocial për të gjithë punojësit në arsim. Të gjithë personat të cilët kanë kontakt me fëmijët duhet që të bëhet një vlerësim psikosocial dhe të kuptohet në qoftë se është i denjë dhe është i aftë ky person të ketë kontakt direkt me fëmijën, pikë së pari. E dyta, të pezullohen dhe të përjashtohen në mënyrë kategorike të gjithë ata mësues të cilët mund të dyshohet që mund të kenë ushtruar ngacmimin seksual ndaj fëmijë, të hiqet për të gjithë jetën licenca e mësuesit dhe të mos hiqet nga një shkollë dhe të shkojnë në një shkollë tjetër, sepse në këtë rast ne nuk I kemi mbrojtur fëmijët. Të shtohet numri I psikologëve në shkolla. Një psikolog që mbulon 3-4 shkolla njëkohësisht nuk është në gjendje që të kuptoj më së miri dinamikën dhe problemet e të gjithë nxënësve që mund të ketë në të 4 këto shkolla apo në këto 3 shkolla. Videot pornografike me të mitur për shkak të izolimit nga koronavirusi janë 100 fishuar. Kemi patur mbi 5153 video, foto, faqe të ndryshme në rrjetet sociale kur kanë patur përmbajtje të papërshtatshme që kanë të bëjnë me pornografi me të mitur, të raportuara nga vetë fëmijët shqiptar. Nuk mjaftoi as investimi I ambasadës amerikane që pare të arrinin marrëveshje për reformën zgjedhore. Sërish në minutën e fundit Këshilli politik u mblodh deri në mesnatë por pa rezultat. Sot ambasadorja Yuri Kim bën sërish thirrje për të vijuar punën dhe palët të mos shtojnë kërkesat. Mund të konsiderohet edhe si dështimi I parë I zonjës Kim, mos arritja një kompromisi mes Edi Ramës, Lulzim Bashës, Monika Kryemadhi dhe Rudina Hajdarit për miratimin e reformës së re zgjedhore brenda datës 31 maj. Teksa afati po skadonte ishte ambasada e Shtetit të Bashkuara që u investua për të ofruar palët dhe një kompromisi në mbledhjen e mbrëmshme të Këshillit politik, por pa sukses. Sot Yuri Kim nëpërmjet një postimi në Twitter shpreh se palët e kishin një afat, I cili u tejkalua, prandaj u ka bërë thirrje atyre që të mos këmbgulin në pozicione jo të zbatueshme dhe të vendosin kushte të reja. Të gjitha palët po lëvizin dhe janë ekstremisht afër kompromisit. Ata kanë vendosur një objektiv, një afat që ishte 31 maj. Tashmë ka ardhur koha që të ndalen së këmbguluri, për pozicione të pavlefshme apo të vendosen kushte të reja. Ka ardhur koha që të mbahet fjala që është dhënë popullit shqiptar. Edhe ambasadori I Bashkimit Evropian Luigi Soreka u shpreh sot se reforma e re zgjedhore në përputhje me rekomandimet e OSBE-ODIHR është kushti I domosdoshëm për hapjen e negociatave. PD dhe LSI paraqiten në Këshillin Politik kërkesën për një qeveri kujdestare, 100 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare. Ndërkaq që identifikimi biometrik I votuesve në të gjithë vendin, depolitizimi I administratës zgjedhore me komisioneri o partiaksi dhe zëvendësimi I kolegjit zgjedhor me gjykatën kushtetuese për ankimimin e parregullsive të zgjedhjeve ishin pikat e nxehta ku palët nuk arritën mbrëm që të gjenin një formulë kompromisi. Socialistët dëshirojnë që punojësit e administratës shtetërore të zgjidhen si komisioner, ndërsa PD dhe LSI të kenë vetëm vëzhgues pa të drejtë vendimarrje për komisione. Damian Gjiknuri u shpreh se nuk do të presin pafund dhe se parlamenti I ka votat për të miratuar reformën. Parlamenti është legjitim, I ka votat dhe pritja nuk mund të vazhdojë pafund. Presim që Partia Socialiste të tregojë gatishmërinë për të bërë hapat e saj drejt konsensusit siç kemi bërë ne koncesionet e nevojshme për këtë çështje. Ndonse dështuan në negociata, një ditë më parë opozita kërkon një tjetër mbledhje të Këshillit Politik nesër në orën 17. Ky është propozimi që kanë bërë dy anëtarët e opozitës Oert Byly Bashi dhe Petrit Vasili. Një kërkesë e tillë vjen pas takimit që patën në Selim Blu diplomat të huaj nga ambasada amerikane, ajo e Bashkimit Evropian dhe ambasada e Britanisë së Madhe në vendin tonë. Edhe sot përfaqësuesit e opozitës bën të ditur se nuk tërhiqen nga propozimet e tyre për identifikimin biometrik dhe administrata zgjedhore që janë dhe pikat ku palët nuk bien dakord. Kreu I opozitës Basha nga zona e kombinatit ka deklaruar se kryeministri Rama shkojnë në Paris me charter me paratë e shqiptarëve
që po i bën rrush e kumbulla. Sipas tij, Rama i ndan paratë shqiptarëve me oligarkët, ndërsa ai ka një plan, një vizion, dëshirën dhe ambicien për ta ndryshuar këtë situatë. Kryeministria ka deklaruar se Rama ka zhvilluar një vizitë 24 orëshe në Paris, por ka qenë për arsye pune. Nga zona e kombinatit në Tiranë, kreu i opozitës Lulzim Basha ka deklaruar se kryeministri Edi Rama shkoi në Paris me charter me paratë e shqiptarëve, të cilat i bën rrushë kumbulla ose i ndan me oligarkët. Varfëria pra është kudo dhe arsye kryesore sepse edhe në kohë të pandemisë, ashtu si më përpara, po akoma më keq janë lënë braktisur dhe mëshirë të fatit nga qeveria e Edi Ramës, e cila edhe në këtë kohë parat e taksapaguzëve i ka çuar në duart e 4-5 oligarkëve. Kjo është situata, një situatë e tmerrshme ekonomike, biznese që mbyllen, varfëri që shtohet, ndërkohë që Edi Rama bredh me çartë luksos nëpër Europë me lekët e taksapaguzëve shqiptar, qindra mijëra euro për fundjava në Paris që do të mjaftonin për të mbajtur hapur mijëra biznese apo për të dhënë një ndihmë jetike për qindra, për mijëra familje të cilat sot kanë vështirësi për të blerë edhe mallrat bazë për fëmijët e tyre, për familjet e tyre. Disa orë pas misterit që shoqëroi udhëtimin e tij drejt Parisit, është vetë kryeministri Edi Rama që ka dhënë detaje. Rama mohon akuzat e Bashës dhe Bardhit për një udhëtim luksi në kryeqytetin francez me avionin 152 vëndësh të një kompanie ajrore shqiptare. Udhëtim sipas demokratëve ka patur një kosto 100.000 euro. Me një mesazh në Twitter, Rama shkruan se është thyer në Shqipëri që të shtunën. Ai shpjegon se ka qenë në Paris për një vizitë të shkurtër informale të nivelit të lartë, që ka zgjatur më pak se një ditë. Unë si jam në Francë, por në Shqipëri qysh pardje. Kam shkuar pas ditën e të premtes e jam kthyer mes ditën e të shtunës për një vizitë informale të nivelit të lartë dhe shpenzimet e luksit e të fundjavave jashtë u kam lënë atyre që të vetëm punë kanë të më shajnë ditë e natë. Pik. Teksa përfundon këtë sqarim për demokratët, Rama shkruan se mazhoranca do të presë edhe sot opozitën pasi Partia Socialiste e ka bërë pjesën e saj për reformën zgjedhore. Raporti i fundit i Bankës Botërore për rajonin, i cili paralajmëron fillimin e varfërisë edhe në Shqipëri për Partinë Demokratike, është tregues i politikave të dështuara qeveritare, kryesisht i braktisjes së biznesit pas krizës së shkaktuar gjatë pandemisë. Raporti i fundit i Bankës Botërore që paralajmëron varfërim të popullsisë për Partinë Demokratike është kthim 15 vite mbrapa për shkak të taksave të larta. Varfëria pritet të shkojë në 48%, duke arritur nivelin e vitit 2005. Banka Botërore parashikon se gati 1/3 e të punësuarve në Shqipëri, të cilët janë të vetë punësuar, rrezikojnë që të humbasin vendin e punës, biznesin dhe të ardhurat e tyre. Për shkak se qeveria nuk mori masat e duhura dhe lejoi që kriza ekonomike të shndrohej në një pandemi të papunësisë, Banka Botërore paralajmëron edhe rënien e të ardhurave për familjet shqiptare me 12%. Thellim të krizës për Jorita Tabakun solli edhe për krahja e ulët nga qeveria gjatë situatës me koronavirusin. Duke qenë separat me cilat duhet siguronte vendet e punës dhe të ruante të ardhurat e vazhdueshme për qytetarët, Edi Rama e çoi si gjithmonë te një grushk oligarkësh. I çoi për tendera luksi, Shqipëria është me ndihmën më të vogël ekonomike në rajon. Tani që flasim, 3 muaj pas shpërthimit pandemisë, as kjo ndihmë qesharake nuk është vënë në dispozicion të qytetarëve dhe të bizneseve. Por ministri i rindërtimit Arben Ahmeta i lexon ndryshe raportin e Bankës Botërore. Sipas skenarit të parë, thot Banka Botërore, varfëria do të mund të arrinte në nivelin e vitit 2012, ku është lugina me thellë e varfërisë. Ai u shpreh se fal reformave që do të ndërmarrë qeveria shqiptare, rimëkëmbja do të jetë më e shpejtë. Që të konvergohemi me rritjen e para krizës në krye të 2 apo 3 viteve dhe jo ashtu siç parashikojnë institucionet ndërkombëtare në krye të 5 viteve. Rënja e të ardhurave familjare dhe përkeqësimi i situatës financiare të biznesit mund të sjellë rritje të nivelit të kredive me probleme në sektorin bankar. Shqetësimi ngrihet nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gensejko gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë dhe të Financave. Pandemia mund të ndikojë negativisht edhe në rritjen e nivelit të kredive të këqija në sektorin bankar. Parashikimet vijnë nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gensejko, teksa analizon situatën që ka prodhuar COVID-19.
Seko thotë se masat e kujdesit të marra për kontrollin e prapjes së pandemisë kanë ndikuar në rënien e konsumit, investimeve dhe eksporteve, çka pritet të shoqërohen edhe me rritje të papunësisë në vend. Rrjedhimisht, sipas guvernatorit, kjo situatë prodhon rënien e të ardhurave familjare dhe përkesimin e situatës financiare të biznesit, çka mund të sjellë edhe rritje të nivelit të kredive me probleme. Jemi herët për të folur se sa do të jetë efekti negativ, se patjetër që do të jetë negativ, si në kredit me probleme, ashtu dhe rritjen e kreditimit. Kredit me probleme nga 25% që ishin në 2015 u ulën në 8.2% për muajin mars të këtij viti. Në prezantimin e raportit vjetor të Bankës Qendrore për vitin 2019 në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, Seko njoftoi se nga kjo e hënë, bizneset kanë mundësi të aplikojnë pranë bankave për kredi nëpërmjet garancisë së dytë sovrane të vënë në dispozicion nga qeveria. Protestat që nxiti vrasja një të riu nga policia janë përhapur në pjesën më të madhe të qyteteve gjigande amerikane, duke u shoqëruar me dhunë, zjarre dhe plaçkitje. Shtëpia e bardhë është rrethuar nga garda kombëtare dhe familja e presidentit është siguruar në bunker. Vetë presidenti akuzon Qershorin se qëndron pas frymëzimit të dhunës. E gjithë Amerika është ngritur në këmbë duke organizuar protesta të mëdha për të kërkuar drejtësi për vrasjen e afroamerikanit George Floyd. Për të 6-ën ditë me radhë, protestuesit shkaktuan kaos, duke vandalizuar e plaçkitur biznese përreth e duke i vënë zjarrin makinave të policisë. Dhjetra grabitës hynë në një dyqan të Apple në Washington, duke shkatëruar e grabitur. Shumë nga dyqanet e kësaj kompanie në shtete të tjera amerikane u plaçkitën. Në Minneapolis, një shofer kamioni u arrestua pasi eci me shpejtësi drejt një tur me protestuesish, po fatmirësisht nuk u raportua për të lënduar. Gjendja e jashtëzakonshme është vendosur në 17 qytete amerikane. Ndërkaq, shtëpia e bardhë është rrethuar nga garda kombëtare dhe familja e Trump është strehuar në bunkerin e emergjencës për arsye sigurie. Forcat të shumta policore janë përplasur me protestuesit në Washington dhe New York, ndërsa revoltat nuk munguan në Kaliforni, Philadelphia dhe Boston. Garda kombëtare u vendos pothuajse në të gjitha shtetet amerikane. Aktualisht, policia ka arrestuar mbi 4.000 protestues. Me dhjetra janë të plagosurit, mes të cilëve 12 oficer policie, ndërsa deri më tani 3 persona kanë humbur jetën. Përpos dhunës së kryer, autoritetet e trembën faktin se protestat mund të çojnë një rritje dhe të personave të infektuar me koronavirus, pasi në këto protesta të paktën janë ata që kanë përdorur maska, ndërsa për distancimin fizik nuk mund të flitet. Sipas asaj që raporton BBC, protestuesit ndihen të shqetësuar edhe për përhapjen e COVID-19, por nga ana tjetër kërkojnë më shumë drejtësi pasi grupi afroamerikan është më i diskriminuari. Presidenti amerikan Donald Trump është shprehur se vdekja e Floyd ishte një tragjedi e madhe, por theksoi se dhuna në proteste ishte patolerueshme. Ai po shqyrton mundësinë edhe të angazhimit të ushtrisë. Kreu i shtëpisë së bardhë ka akuzuar nga ana tjetër miliarderin George Soros, i cili po nxit protesta të dhunshme me qëllim rrëzimin e tij nga pushteti. Sipas Trump, pas Soros po qëndrojnë organizata kriminale të ekstremit të majt, me qëllim që ai të mos fitojë zgjedhje presidenciale dhe për të rritur zemërinë kështu të grupet afroamerikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Protestat kanë marrë mbështetjen edhe të shumë njerëzve të shquar të botës së artit, madje disa prej tyre kanë mbështetur organizatorët e tyre me para, ndërsa disa të tjerë paguajnë garancitë financiare të protestuesve të arrestuar për t'i liruar nga burgu. Vrasja brutale e afroamerikanit George Floyd ka ngjallur një zemërim të madh qytetar, jo vetëm në Amerikë, por në të gjithë botën. Të shumt kanë qenë edhe yjet e showbizit, madje edhe personalitete që kanë kërkuar drejtësi për 46 vjeçarin. Po si rrallëherë, të famshmit kanë dhënë donacione për të mbështetur këto protesta. Çifti hollywoodian Ryan Reynolds dhe Blake Lively kanë dhuruar $200,000 për organizatorët e protestave që po bëhen për vrasjen e George Floyd. Nën moton, jeta e personave me ngjyrë ka rëndësi, aktorët theksuan se me këtë gjë ata duan të edukojnë veten e tyre përmes eksperiencës së personave të tjerë. Ata nuk janë të vetmet që kanë ndihmuar financiarisht protestuesit. Chrissy Teigen dhe Harry Styles janë të dy të famshmit e tjerë, të cilët kanë ndarë një shumë të konsiderueshme për ta. Teigen ka dhuruar $200,000 për t'i liruar me kusht ata që protestuan në protestat pas vrasjes së Floyd. Gjithashtu dhe basketbollisti i famshëm LeBron James ndau me ndjekësit e tij imazhe nga protesta e mbajtur në Colorado. Mediat po e tregojnë këtë? Vë bast që jo. E dini pse? Sepse kjo që po bëjnë ata është bashkim, harmoni dhe dashuri, ka shkruar ai në postim. Edhe modelja Khloe Kardashian nuk e ka nënshkaluar një rast të tillë, duke ndarë një mesazh solidarizues në Instagram. Sipas modeles, njerëzit me ngjyrë janë të diskriminuar, viktimizuar dhe të vrarë për një kohë të gjatë. Jo vetëm kaq, por vrasja e tij është komentuar dhe nga personalitete. Ish zonja e parë e Amerikës Michelle Obama në Instagram ka shkruar disa fjalë referuar racizmit, një prej problemeve më të mëdha në Amerikë, por jo vetëm.
është në dorën e të gjithëve ne, të njerëzit me ngjyrë, të bardhëve, të gjithëve për ta çrrënjosur atë. Përfundon me drejtsinë, mëshirën dhe empatinë që manifestohet në jetën dhe në rrugët tona. Lutem që të gjithë të kemi forcën, ka shkruar Michel. Gjithashtu edhe këngëtarja shqiptare me fam botërore Rita Ora dhe Dua Lipa ditën kur Floyd u vra reaguan gjithashtu përmes rrjeteve sociale, duke kërkuar drejtësi për të gjithë njerëzit e tjerë që diskriminohen. Një reagim publik e ka bërë edhe artistja shqiptare e njohur ndërkombëtarisht Bebe Rexha, e cila përmes një postimi në Twitter ka shpërndar peticionin online ku përkërkon ndryshkim për ata që e vran Floyd. Askush nuk duhet të ndihet i pasigurt në këtë vend. Askush nuk mund të vritet për shkak të ngjyrës së lëkurës së tij. Dërgo tekstin Floyd në 55156 në shkruaj peticionin. Kjo duhet të ndryshojë, ka qenë thirrja e 30 vjeçares në Twitter. Një histori dashurie i ka kushtuar princit të Belgjikës infektimin nga koronavirusi. Duke anashkaluar masën e sigurisë, ai ka marrë pjesë në një festë ilegale organizuar nga e dashura e tij në Spanjë dhe të gjithë pjesëmarrësit në festë janë infektuar. Mund të konsiderohet një histori dashurie goditur nga koronavirusi. Ajo e princit 28 vjeçar belg Joakim, djali më i vogël i princeshës Astrid që u infektua në Spanjë në një festë ilegale, të organizuar nga e dashura e tij Victoria Ortiz. Në fest ishin rreth 27 persona, të gjithë të infektuar me COVID-19, ndërsa pas kësaj, mbreti në pritje u dha autoriteteve spanjolle emrat e tyre për të ndihmuar në gjurmimin e të infektuarve të tjerë. Princi i Belgjikës nuk e respektoi karantinën 15 ditore, ende në fuqi në Spanjë për të huajt deri të paktën në muajin korrik. Princit ju dha leje të udhëtonte midis zonave të ndryshme të Spanjës, edhe për shkak të statusit të tij mbretëror. Pallati mbretëror tha se Joakim ishte në një udhëtim profesional, si pjesë e një stazhi në një kompani në Cordoba, qytet ku jeton gjithashtu e dashura e tij. Princi ka pranuar faktin se nuk ka respektuar të gjitha masat e vet izolimit gjatë qëndrimit në Spanjë, kërkoi falje dhe pranoi të gjitha pasojat. Policia spanjolle ka nisur një hetim për pjesëmarrësit në këtë festë ilegale, që rrezikon një gjop paraprake deri në 10.000 euro. Ndjekim një blok me lajme shkurt nga bota e showbizit. Edhe pse tani më mbi të rëndojnë akuza për përdhunim të shkallës së tretë dhe një akt seksual kriminal të shkallës së parë, ish producenti Harvey Weinstein është vënë sërish në qendër të vëmendjes. 4 femra të tjera e kanë akuzuar atë për disa vepra të turpshme që datojnë nga viti 1984 deri në 2013 në Tennessee, New York, Ekuador dhe Hungari. Një nga 4 femrat anonime ishte edhe një 17 vjeçare që mendohet se është abuzuar seksualisht nga ai. Disa nga sulmet dyshohen se kanë ndodhur pas takimeve me Weinstein në Cannes dhe në festivalin e filmit në Venecia. Ish producenti është akuzuar nga më shumë se 70 gra për ngacmime seksuale. 67 vjeçari u përfshi nga skandalet të cilat bën bujë në të gjitha mediat ndërkombëtare në tetor të vitit 2017, ku New York Times publikoi një histori se ai kishte ngacmuar seksualisht disa aktore. Telashet për familjen mbretërore nuk kanë të mbaruar. Disa ditë më parë në revistën britanike Tatler u publikua një artikull ku thuhej se Kate Middleton tani më po kujdeset për të gjitha, duke marrë pjesë në çdo lloj eventi për të mbushur vakumin që la Meghan Markle. Në artikull thuhej gjithashtu se dukesha ndihej shumë e lodhur dhe e raskapitur kohët e fundit. Madje jo vetëm kaq, por sipas revistës familja mbretërore e kritikon shpesh Kate për shkak të peshës dhe kujdesit të paktë ndaj fëmijëve. Artikulli i shkruar nga Ana Pasternak tregon dhe historinë e princeshës Diana, e cila ka vuajtur nga çrregullimet të ngrënit. Ajo ka bërë dhe një krahasim mes tyre. Kate është bërë shumë e dobët si princeshë Diana, shkruhet aty. Pas publikimit të kopertinës, si rrallëherë Pallati Mbretëror bëri një deklaratë ku mohonte fjalët që thuheshin në revistë, duke i quajtur të pavërteta dhe keq informuese. Dukesha Cambridge dhe William e kanë paditur revistën e njohur dhe e kanë dërguar çështjen deri në gjykatë. Nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët bashkë, ne u takofshim.